Konsumimi i nargiles nuk ka dyshim që është haram, nga se bjen në kategorinë e pijeve që janë të dëmshme për trupin e njeriut, pa marrë parasysh se a ka nikotin dhe a ka katran. Nga se ajo së pari ka avull, i cili avull është i dëmshëm për mëshkënit, që është më i dëmshëm se nikotini dhe katrani. Mos harroni se nargile edhe pse ka aromë do të drezës, aromë të vanilës, aromë të pjeshkës, kur diçka une, është e dëmshme. Dhe seriozisht dëmton shëndetin e njerëzit do të konsumimi i nargiles. Për kjo shkak themi, aroma e këndshme nargiles nuk justifikon konsumimin e nargiles. Pse ka aroma e këndshme nuk do me dhënë që lejohet me konsumu. Dhe është e dëmshme për trupin e njerëzit dhe organizmin e ti. Dhe Allah azze ve xhel ka ndalu duke i thonë besimtarve wala tulku bi aydikum ila tahlika, dhe mos e rrezikoni shëndetin tuaj. Dhe mos e rrezikoni shëndetin tënd, dhe çdo sen që ta rrezikon shëndetin tënd është haram. E ndalume fetarisht, pa më parasysh që e ka emrin. Pa më parasysh që e ka emrin ajo lovë që na bën me konsumun dhe përdor, qoftë edhe i ushqim. Wallahu a'lam.